Jo, janë shkriqur ko lodhët. Për natë të thirë, kur dhe një marë, kur qa që i ka marë mollë, dhe i marë edhe ma shumë i vjen e noti piko nota. Co da jenë fas, edhe jena drejt për drejt. Të ka i tjeni? Jam i Suarekës, i një fshatit Sopi. Kështë në kështë 5 Sopijës keni a këto? Pi katundit, katonari. Pre katundit. I lasht, po. Edhe në kalla. Edhe në kalla që e te maca këtu. Këte maca sotani ishas. Mirë, super, mirë, si gjithë mund. Që sot ditë keni arë në lëqenë? Kemi arë që një nënë ditë. Që nënë ditë, që shenë të kalu? Mirës. Jetoni në Kosovë? Jo, jetojmë në Suedi. Kaka Ja, këta ku e keni e pa ma mirë ma se pavsh! Jo, zotim, zotim me të vejtë. Qështë jeni të kallu? Mirë, vëllaj, po. Jeni ka në Kosovë, apo pisë jo, e bje drejtë këto? Jo, drejtë këtu një herë. Ko, i hargje qokolada shto. Shka me lypë Kosovë? Qështë me shka me lypë Kosovë? Po lypin me hongër me pi. Ja, me hangër me pikë, po, në Kosovë do t'me shkumaj, do t'me një qubak shishe që i kini prunaj, kini prunaj këtë bëqesh. Ja, janë shkri qokolatat, krejti. Ja, ka kanë shkri, ja, pse më je gjujte djetë, jesmi dhashe mu, ko kosa mara ki kina postë të qokolatat, Allah i laju ke qubak shishe na i kuja, ju ke prun. I kum prun, po, halon një artit, shkoj tash. Ja, të ka kanë të prit fmi abijav që sot dhe t'jan t'i pridojë mba di halë. Për natë t'y thirë, kur dhe një morë, kur qa që i ka morë mollë, adim? Ja, ty me di ka morë shmallë për ty, për bakshishe. Dojnë qa që bakshishe, ma mirë për dhënë pare. E vërtil, e di pse, që ta për pare e kini bo jo. Pse? E di pse, sepse jo, t'u në thonë eve, ja bagaj, ja pa bagaj, ja biletas për nalon, kështu që ma mirë edhe na pare, pare t'kullit, i palion, i shteq aty edhe në qera, pa mishti, monësh. A bon me bon i përshëndetje? Po, përshëndet e kandosh. I përshëndes familjen të eme, vlaznije në Gjermani. Kështë edhe vlaznije në Gjermani? Vlaznije në Gjermani, ta që i vjeni në ati vlaznive se njoni rrinë, ko gjënë TikTok, a unës rri shumë, se s'kam të. E aj, ta që kështyrë, bo a ki e qonë, ta në këtët pse, asë i sumë ki përshëndet, e përshëndes Luanin shumë. O, Luan, gjunaj na Luan TikTok edhe neve live, se vallohi Luan apo dujna. Luani është prej, mes i Luanaj. Seriozisht? Po që gjunë Luanaj. Seriozisht? Shpijen 5-4 Luana të gjujtë. Pa gjysh Luan, së më nëshme e ba shpijen. He, edhe na ju përshëndesim, shumë sa kime nejnë Kosovë? Në Kosovë, nejnë është këtu edhe një javë, kësmet. Ha? E pa 5-6 në ditë, e din, edhe ku shumë shenë TikTok, e din që unë e nejë. S'po rajë, ja, s'po thamë. Allah hile, t'kajte ki nusën. Nusën e kam t'gilonit. Ha? A nusëja s'po t'le me shku të shpija? Valla pak po, pse me rajtë, po dhe t'haj, që a kene me një të nëna vetë mi që. Shërja sheshirin, po. Shërja sheshirin si javanka. Si javanka. O, vallahi, si javani, kshërë, ku e mshef kratë qëjtanka. Edhe fmive e kratë, nuk ju kanë nga dojve. Po, edhe fmija, unë jo. Badi hava fmija si doj. Hajde të shukajmë një djali. Ertin. Artin? Ertin. Ertin, hajde zamër ka. Hajde dhe ti qik, hajde zamër. Ertin, Ertin, hajde. Allah hile, a ju ke ga dajve? Dajve? Po. Ju, Allah. Po të mami me shesher, fmija me shesher, baba pa shesher. Po që, po s'po dojna mo djek. A, s'po dojna. E, që e këti nga kuq? Që shirë të kallu në pushime? Shumë mje, valaj. Bukur. Sa vjeqarje? Niste njo. Niste njo, a ke gjithë në usan? Ju, Allah, halo. Halo? Ju. Nullë qenë gjë dhe të qika ka nërë vetë. Ja, ja. Bën një konkurs, bre, në ashtë. A, valoh, je gjaj. A ki Instagram, TikTok, a i rritë sociale, me shka mirë, së e di. Kur gjë, vesh më punë, shpe më punë. Shka punën? Punaj, pi, shi dhojna, me post. Ha!
Jo, po, oj qika, nga shka pjo thëm, jo që dëni mu martu vjerën me sheshirt gjilonit, o vallohi merën e që sultan, se vallohi djallë ma të mirë sun gjani. Emrin që pate? Ertin. Ertin bi emrin? Jasharaj. E temi, kukko bi emrin jasharaj, mos kini najser me familjen jasharaj. Ka zgodzoni me kalzo. A, zgodzoni me kalzo, ja se nusja i kja je pam. Nusja pi vjen marrë, edhe ma shumë i vjen i noti pi konota. O vallohi e kom dit, o kom u kal, kjetë konata të veta kanë mënaj bollaj ka jo ju. E jo gjeljuze, ba di hava, gjilan gjike ma. Edhe e përshëndes, ej, pa mes me përshëndet Bajanokin zgodzoj. Ja! Kishë pia tjetë, po ma... A dhe Bajanok jo këso me juve? Jo, bre, jo, s'ka arë. A, s'ka? Tash, në tjetër një avjen, e po do të me pritë. E, që shokajmë një Bajanokin? Bojar Sylla. A, Bojar Sylla! A, i TikTokit, a, i në TikTok rrinë 24 orë. A, Bojar Sylla! Po të bandë falja Bajanoki, po thotë, hajde se vallahi ty t'kam si vla. Po rrijet, pa thonë. Jo, së rrijet, pa vla rrinjeri se pa Bajanoki, jo. Vlazën i kam pesa, Bajanoki. Po shka po t'vi vlazninja, kër i ki Bajanoki si da e i. Mirë. Jurojt zoti e faleminderit shumë. Jurojt zoti shumë. Faleminderit shumë. Ani like se. Kshere vjera me sheshir, kshere. O vallaj s'ka ma ta nal he sheshirin. Dhe ka me arde i këto me dal fote për hamamin. I vjeni nati. Ja i vjeni nati, a ketë kuna ta te veta me dë sheshira ato. Kje let kallët me nja. A i te pati dhe im kryet se ka vnua dhe atentenën për minja. Ju përshëndes. Faleminderit. E ju të dashur miq, mos ta ndroni asesi, sepse me gjëra të mira, me gjëra interesante vina përmes ekranit shtëpitë juaja dhe bëhemi miq të përjetshëm deri te personaliteti tjetër mirëmbëçi.